Në Lushnje dhe në Orikum do të ndërtohen dy parqe të reja për prodhimin e energjisë elektrike. I pari do të jetë park fotovoltaik, pra hapësirë me panele diellore me kapacitet 10 megawatt, dhe është miratuar për të ndërtuar në fshatin Alprenaj. Ndërkohë për investimin e dytë do të shfrytëzohet era dhe është përcaktuar të ngrihet një park eolik me kapacitet 3 megawatt në zonën e Tragjasit në Orikum. Qeveria ka përzgjedhur 5GX Energy dhe Renew Power Albania pas garave të hapura dhe tashmë afati i vënjes në punë të dy centraleve është 3 vjet, ndërsa koha e operimit të kompanive do të jetë 49 vjet. Të dyja shoqëritë kanë detyrimin të dorëzojnë sigurimin e kontratës në masën jo më pak se 5% të vlerës së investimit dhe të jap falas Ministrisë së Infrastrukturës 2% të sasisë vjetore të prodhimit të energjisë elektrike ose konvertimin e saj në vlerë monetare. Shqipëria prodhon nga parqet fotovoltaike 50.000 megawatt energji elektrike në vit, ose 1% të energjisë së përgjithshme, ndërsa po zgjeron investimet për të rritur kapacitetet për shfrytëzimin e diellit dhe erës.